A dhe Vilipojës ka marrë një humbje hidhruese. Vilipoja këtë janë dëshkuar në sekondat e fundit të shtesës në pjesën e dytë, përmes një penaltie që u kthye në gol nga Rezi. Akurdimi 11 metërshit u kundërshtua nga futbollistët dhe stafi i Adës, teksa e cilësuan si një vendim të padrejtë të arbitrit. Ka qenë një ndeshje e balancuar dhe me raste për të dy ekipet, por ky takim është zgjidhur vetëm me penalti në fund të tij. Trajneri i Adës Ilir Dibra pas ndeshjes tha se në këtë takim kërkonte një rezultat pozitiv, por sipas tij një ndikim kishte arbitrimi. Është pak djegëse më thonë të drejtën, në minutën 47 akurdoi një penalti arbitrit që mund të kenë apo mos kenë, nuk e di se ishte me fjallë lërgë dhe nuk kam po asa shumë, por vjen keqë që si shkeluja. Unë jam me të ndrejtë një këzum për shpirtin e gorsë që lasë skuadrë, gjithë ekipi, ishte një luja barabart me rastë nga të dy kratë, por ishte një moment, ose që ta qujmë një fragment luja që i la rezultatit ekipit kundërshtarë. Duke po që ekipi kundërshtarë është në vendin e tretë, besoj që kjo ekip bërë një mojtë mirën dhe maksimumin sot në fushën luja. Për trajnerin Dibra, rezultati më i drejtë i kësaj ndeshje mund ishte barazimi. E mira do të kishte qenë që të kishim një rat pozitiv qoftë edhe barazimi, se drejt barazimi që këllojo, por nikimi i arbitrit po quaj si pjesën e parë me ta kartona që ishin në favorin ton dhe nuk ne e dha në pjesën e dytë, një let pak për dëshëruar, por së nda kanë mund që të merë me këton. Me gjitha të, duhet përshnet për luftën e madhë që të rëgoj skuadra në fushë. Me këtë humbje ndaj Erzenit, Ada vërzhirëson pozita e saj në kampionat tek sa renditet e parafundit me vetëm 6 pikë. Për Vilipojakët, edhe kalendari nuk është shumë në favorin e tyre sepse ndeshjen e radhës e kanë në transfert me Ilirinë e Fushëkrujës, ndërsa me pas presin pretendentët në endet e Korabit. Gjithsesi, Ada objektiv të saj edhe këtë sezon ka qëndrimin në kategorinë e parë.